Premierën e pare kishte në Shkup, ndërsa në teatrin Oda në Prishtinë është shfaqur të hënën mbrëma. Teksti Armiku i popullit, i cili është shkruar rreth 150 vjet më parë, ku në qendër të tij ka politikën dhe korrupsionin, vjen në skenë dhe sot si një temë aktuale e punuar nga regjisori Dino Mustafiç. Kjo shfaqje është bashkëprodhimi i teatrit i një aktori nga Maqedonia dhe teatri Oda nga Kosova. Rolin kryesor në shfaqje luan Bajrush Mjaku, i cili një herë ka shënuar de 20 vjetorin e karierës në skenën teatrore. Në teatrin Oda në Prishtinu prezentua premiera e shfaqjes Armiku i popullit i regjisorit boshnjak me prejardhje shqiptare Dino Mustafiç. Në këtë shfaqje bëhet fjalë për një sjellje në kohë të tekstit të Henrik Ibsen i përkthyer nga Fanoli. Skena e teatrit Oda kësaj radhe të jepte përshtypjen se do të shihje një duel boksi, por në fakt ajo ishte një duel mes të vërtetës dhe gënjeshtrës. Në shtëpi duhet të kemi gënjeshtra, në shkollë duhet të kemi gënjeshtra, në fqinjë duhet të kemi gënjeshtra. Kjo shfaqje e cila për herë të parë vjen në Prishtinë flet për doktor Stokmanin, i cili jeton në një qytet provincial, ku të gjitha të ardhurat e atij qyteti varen nga stabilimenti i banjave. Po sigurisht që është e vërtetë, që nuk është një lajm i mirë për qytetin? Një lajm i mirë për qytetin? Po, se zbulova me kohë. Mirë po, doktor Stokmani është i punësuar në ato banja dhe pas një kohë, pas një egzaminimi dhe një pune të palodhur të tij, arrin të zbuloj se ato banja nuk janë të mira dhe të shëndeshme për vizitorët, por në fakt ju sjellin shumë dëme, për shkak se i tërë sistemi për sjelljen e ujit në ato banja ka qenë i vendosur në mënyrë të gabuar. Në këtë rrëfim është i vendosur shfaqja e Mustafiçit, për të cilën artistët kosovar thonë se është një ndërmarrje e madhe, shfaqje bashkohore si dhe e trajtuar në mënyrë të veçantë. Si tekst e këm pas njoftun, po kjo është një lexim mjaft interesant regjisorial, diku edhe me ndërhymje autoriale të regjisorit dhe me një punë të shkëlqyeshme të aktorëve. Do më thonë se cili më i mirë se tjetri, mënyrën e tyre të performimit. Kjo është misioni i teatrit dhe në mënyrën më të mirë të mundshme mendoj se në këtë shfaqje, këtë koncept regjisorit Dino Mustafiç është perceptu edhe është lezu realiteti edhe politik edhe psikologjik shqiptar në gjitha nivellet dhe në gjitha hapsinat ku jetojnë shqiptarët, qoftë në Kosovë, Shqipërinë, Maqedoninë. Është një shfaqje që flet shumë për ditë të sotme, është shumë bashkohore, trajtu me një stil shumë të veçantë. Me të vërtetë është teatër bashkëkohor për shfaqjeve më interesante Dinos. Unë jam shumë i lumtur me kastin nga Kosova, në veçanti kisha veçu përveç zoti Bajrush Mjaku, Ilire Vincen, Adrian Morinën, cilë kanë qenë fantastik sonte, dhe Arta Selimi bashkë me Bisli Muqajn. Kanë dëpërtu shumë mirë me shfaqjen, po dhe gjithashtu më kanë shkaktu shumë emocione. Këta aktorë kosovarë po të regojnë që me të vërtet janë u thec të teatrit bashkohorë. Sonte pam një mrekulli, Ibseni është një pjesë, një tekst të cilin çdo aktor ka dëshirë me e lujt. E kisha përgëzu gjithë ekipen, nuk kisha mujt me nda se cili ka qenë maj mirë se tjetri. Mos të them qasja regjisoriale që ishte mjaft e theksuar, mjaft e fuqishme, mirë po në bashkë duzim me punën e aktorve, arritje dhe dul një shfaqje fenomenale. Dhe mbi të gjitha ishte një shfaqje e stilizuar, një shfaqje absurdit, ku dul në preki, në temat, në ditët të sotme, në politikën ton të mrapsht, në korupcionin, në gjitha sferat e jetës në preki, dhe gjdo njeri nga ne, nga publika, gjetëm diku vetën ton,
i gjetëm plagët, lëndimet, edhe kisha me thonë shkurt shqip hajni që na e mbë në jetën tonë publike këto ditë. Me gjitha të, në mesin e tyre kemi edhe njërës me influencë. Po? Po? Si kurse provohën në punën e kytave të banjën. O ne, që ajo ishte një barzhi, vërtet, por do të regulohet. Dhe me ndonë që punët do të mërë fundash lehta. Po, lehta, rëndë do të regulohet, disi. Në shfaqen Armiku i Popullit, rolin kryesore luan aktori Bajrush Mjaku, i cili vjen në rolin e doktor Stokmanit, një burri të ndershëm, mirë po të shpallur Armik i Popullit. Armik të Popullit. Mjaku, i cili shënoi edhe 40 vjetorin e karrierës në skenë, tha se këtë role kishte ëndrruar që nga vitet e 70-ta. Më ishte ndjen një nevojë shumë të madhe që pikërisht në këtë kohë, me që aktualiteti i këtij teksti apo atë që i bëzeni para 150 viteve e bon, e shkruan dhe e thotë që do të thotë që në kontinuitet punët në vazhdimësi janë barë dhe kanë nesër ashtu siç kanë qenë atëherë. Pikërisht në këtë kohë të flas nëpërmjet këtij personazhi, nëpërmjet këtij projekti. Edhe aktorët Ilire Vinca Qelej dhe Arta Selimi shprehen të lumtura që janë pjesë e këtij projekti. Prej ditës kërë kam marrë telefonatën, ka qenë një befasit e për e kanë shërë për mua dhe kam pas një verë në pritje që do të realizoj diçka të bukur. E ku marrë dhe ku më lujtë me shumë vullnet dhe e pa që është një shfaqje e gjallë, duhet shumë energji, elan, edhe unë jam person që kam energji të mjaftushme me ndoje dhe nuk e kam përballu shumë vështirë. Në premier nuk ishte i pranishëm regjisori Dino Mustafiq. Megjithat, asistenti i tij Besfort Idrizi mendon se aktorët i kanë arritur edhe ato pikat të cilat regjisorët i kanë konsideruar si të paarritshme. Është arrit çdo gjë, bile edhe mund të them që kishte disa raste edhe disa gjëra për cilat edhe nuk besonim që do të arrihen, po në fund bile para dy ditëve në provën generale, e pam që në fund i arritëm ti bëjmë gjitha gjëra. Në mënyrë që kjo shfaqje të jetë më bashkohore, regjisori ka vendosur që në kuadrë të saj, përveç lojës skenike, të përdore dhe videoprojekcione me monologje të shkruara nga dramaturgu kosovar Jeton Neziraj. Do në shkatër qytetet e lindjes. Shfaqja Armiku i Popullit është bashkëprodhim i teatrit Teatri i Një Aktori nga Shkupi dhe Teatrit Oda nga Prishtina. Kjo shfaqje do të ketë reprizën më 24 shtator në Teatrin Oda, ndërsa do të mbetet në repertorin e këtij teatri.